Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Elena, edhe sot kemi një vlog të ri. Sot është diel, edhe është drek. Ora ka vajtur 3. Sepse kisha kohë të rinj një të diel, edhe të mos bëj asgjë. U zgjova sot, edhe thjesht rregullova pak krevatin tim, edhe nuk bëra asgjë. Thjesht rija në këtë karrige, shikoja TikTok, u dogja në telefon, sepse është edhe koha e keqe sot, bie shi jashtë, edhe nuk kisha orekë as të dal për kafe, as të shkoj diku, as asgjë. Desha thjesht të rritej edhe më ime dhe të mos bëj as edhe një gjë. Edhe tani që u ngrita, kam pak më shumë energji tani që vajti drek. Tash ta hap edhe të videon, edhe të filloj të mbledh pak dhomën, të bëj pak punë, sepse është diel, edhe të dielët ne bëjmë pak pastrim. Përtoj pak, për do ta bëj, sepse duhet. Dje më erdhën ato, kështu që nuk jam shumë mirë, edhe më haj diçka e ëmbël tani. Do shkoj të shikoj andej po kemi diçka. Gjeta këtë, një donat, që e kisha marrun për veten time, edhe i thash mamit hapo deshe, edhe më laj dhe duka fshata. Jo, më laj, gjysmën më laj. Ashtë e mirë, mamka ime. Edhe do haj pak këtë, pastaj do filloj. Pastrova pak dhomën, edhe tani mendoj që duhet të filloj të heq disa libra nga gjithë kjo që kam këtu mbrapa. Sepse dhe shpi e re, unë në dhomën time nuk kisha vend që ta bëj tër këta. Edhe babi më ka vënë veç një si tip 4 ore lartë nga skrivania. Më ka vënë veç një raft, edhe dunzejnë atje shumë pak libra. Kështu që tani nuk e di që do t'i bëj gjithë këto. Sigurisht janë libra që nuk më duen, do me thënë kam libra që i kisha që në shkollë, edhe libra të motrës që i kishte që në shkollë. E kështu që ato avash avash do t'i heq, edhe të tjera do shofim, nuk dua t'i heq. Do t'a pyes edhe Irinin që është tani në shkollë po do ndonjë. Por të tjerat që janë libra, do me thënë që nuk janë shkolle, nuk dua t'i heq. Dua të shof si do t'i bëjmë, ku mundemi t'i vëmë te shpjere. Edhe do filloj tani t'i heq të paktën këto që nuk në duen fare. Tu e zbraza fare, edhe tje lartë t'i zbraza to që kishte vurat të tjera. Këtu i kanë disa, edhe këtej, kjo u zbraz fare nga libra, edhe këtu kam çantat. Këtu kishte disa libra, i hoqe edhe ato, edhe këtu i lash si qishin. Edhe nuk e di edhe këto që mbajta nuk e di po do në zhejnë të shpjere, por nuk mundem t'i hetë. Edhe këto që hoqe nga raftet, prapë më kapin mua pak zemra, sepse janë libra që i ke lexuar, janë edhe memorie, nuk janë veç libra. Çdo libër diçka të kujton në jetën tënde, kur e lexove, kur e kishe, ose edhe ato të shkollës. Unë nga shkolla do me thënë kisha mbajtur disa libra që ishin me poezi. Edhe ikën edhe ato. Por nuk kemi vënë fare të shpjere, kështu që duesh e të bësh edhe kjo. Kështu që besoj për këto që ngjelen mund edhe të nxejnë. Cop cop, po do nxejnë, do shofim. Edhe gjithë këto qeset janë librat që hoqa nami bëjt këtu. Ka edhe nga poshtë që nuk duken tani, por janë tepër shumë. Elena. Ma. Elena, nuk e të drejtë më marrësh me kamera kur do ti. Përshëndetje, desha të të them. Thuaj përshëndetje të vlogu im. Përshëndetje vlogu Elenës. Ha, kaq. Në rregull. Edhe dreka ima është kjo. Mora të haj suflaqe, sepse më hajsh edhe desha diçka të haj tani. Mami kishte bërë fasule, por sigurisht nuk desha të haj fasule. Kështu që e porosita. Ma, rosh. Dashuria e jetës time. Erdi ora të bëjmë gati, sepse do dalë. Me Rainën e me Kejdin, edhe do shkojmë për do një kafe. Kështu që duhet të bëjmë gati për toj shumë, sepse koha tani është e vrentur. Qeli është i zi. Edhe kur është kështu koha, duhet thjesht të rinë në shpitë, mos bëj asgjë. Por duhet të shikoj edhe gocat, sepse Kejdin kam shumë kopa e parë.
Rajnën kam ndë një javë, por barabart nuk kam dal. Thjesht nuk dua të del nga shpia, dua të vinë këtu. Por gocët duan të shkojnë për kafe, kështu që do bëjmë gati. Do ve veç concealer sepse përtoj të ri të merrem të ve dhe make-up edhe gjëra. Shikoj këtu se kam pasyrën këtu të voklin. Por unë barabart concealerin e përdor si kur është make-up edhe në gjithë fityrën. Jam nga ato gocët që thajnë, unë veç pak concealer kam bënë. Pak concealer. Concealerin e përdor si make-up, sepse kur ve make-up, më duket shumë e rënd te fytyra ime. Edhe nuk më pëlqen kur është shumë e rënd make-upi. Kurse kështu, më duket diçka më okay, më natyrale. Prandaj më pëlqen base. Nuk është që ve pak, por thjesht nuk ka atë mbulimin që ka make-upi që është aq i rënd. Më duket të vëra pak më shumë rouge se sa dueshe. Do ta kaloj prap me beauty blender nga lart që mbase ka ngelur pak make-up lart. Nuk ka dritë të mirë këtu, prandaj i bëj këto gabimet të jetës ime, por s'ka gjë. U bë tani, dua të ndez edhe një qeri të jemi romantik ndërkohë që e bëjmë make-upin. Të ndezni dhe juve tani që më shikoni një qerin. Pse jo? Duhet të ndihemi neve mirë te vendi jon. Që të ndihemi ne mirë, duhet ta bëjmë vendin ton të ngrohtë, më cozy, më estetik. Po doni, më dëgjoni. Po zoni, s'ka problem fare. Edhe tani duhet të vazhdoj me vetullat. Vetullushkat. Kam këtë boshllëk të vetulla këtu, që tani që i kam ngritur edhe vetulla duket akoma më shumë që kam bërë brow lamination, edhe duhet çdo herë të t'i lyej. E kam menduar të mbush veç këtu vetullën, të bëj nuk e di si quhet, jo tatu, diçka tjetër që e luajn vetullën, por kam dëgjuar që nuk mundesh ta bësh veç te një vend sepse do duket keq. Nuk mund ta mbush vetullën veç këtu që kam boshllëk. Duhet ta bëj të gjithën, edhe unë nuk dua ta bëj të gjithën. Nuk më pëlqen. Kështu që do rita luaj çdo herë tani, sepse ç'a të bëjmë? Kështu linda, nuk bëra diçka, nuk e hoqja donjëherë keq edhe më ngeli ashtu, kështu e kisha që gjithmonë, që atëherë që ishte e vogël. Marrim këto edhe luajm tani. Edhe tani boshllëku u zhduk. Jan tani okay, si vetulla normal. Desha t'ju pyes, TikTok-u juaj është mbushur me drama që ka ndodhur me Selena dhe me Hailey Bieber. Sepse mua hap TikTok-un edhe shikoj para gjithmonë Selena. Hailey që kopjon Selenën. Hailey që bëri këta edhe qa vuri te Instagrami asaj edhe ishte për Selenën. Nuk e di qa ka ndodhur. Jo, e di, se më kanë dalë të gjitha edhe i kam parë normale. Por nuk e di pse është bërë aq e madhe. Tim Selena all the way, sigurisht, nuk e di për juve. Por tim Selena jam unë, sepse duket një njeri që është i thjesht, që duket që nuk meret me këto gjërat. Hailey duket që do është atje, do të duket sikur është ajo the bigger person, por në të vërtetën ajo i fillon të gjitha. Ndërsa Selena nuk meret fare. Duket që nuk e intereson. Unë me Selenën jam, nuk jam dakord me bullying që bëhet te Hailey. Nuk jam dakord. Sepse, mbase ka ato të vetat Hailey, mbase ka inat Selenën çdo gjë, por kur shumë njerëz i dërgojnë gjëra që është bullying, e dim që është bullying ajo që i bëjnë Hailey-t, e nuk jam dakord. Jo me Hailey-n, me asnjë njeri ti bëhet bullying. Thjesht kaq. Desha thjesht t'ju pyes për TikTok-un, sepse unë mundohem të mos i shikoj aq shumë ato videot me Selena Hailey këto ditë, që të mos më dalin aq shumë videot e profili im. Vetullat janë gati. Pak maskara edhe jemi gati. Jam një njeri i ndrysh këtej edhe këtej. Krejt. Stepi fundit e make-upit është buskuqi. Më doli shumë e rët, po. Skaq. Nuk kam nerva tani ta heq edhe të veprap. Do rik shtu, sepse për pak do ik ky buskuqi. Un ashtu si jam si njeri, e mbaj buskuqin për pak, pastaj bëj kështu lëpijem, nuk e di, do haj diçka, do pi pakuj, edhe do ik gjithë buskuqin, kështu që nuk më intereson, le të jetë kështu si çdo të jetë. Make-up and hair done. Jam gati nga koka lart, nga qafe poshtë nuk jam gati, por do bëhemi tani gati. Yeah,
jam gati, kam veshur bluzë të zezë të thjesht, kam veshur pantallonat e mia të bardha me këpucët Jordan që tani nuk është edhe shumë e mirë që shkel lart te tapeti, por ma bëj sikur nuk e pe këtë gjë. Edhe nga lart do vesh këtë xhaketën këtu të lëkurës që kam edhe jam gati. Tani po pres edhe Marinën, sepse pyeta edhe më tha që do vi edhe ajo. Më tha që po bëhet shpejt e shpejt gati edhe do ikim. Ja ku ndihmë ne robat kur bjen shi jashtë. Mami, miru pafsh. Miru pafsh, Marina. Mos e vona? Jo, nuk do vona. Hajde, falej bekë. Marina, përshëndetje. Qa bënë sini? Erdi dhe Marina, edhe po nxitohemi pak të shkojmë te gocat, sepse gocat ishin nisur para gjysore. Edhe Marina bëheshe gati, unë e prisja tani Marina. Edhe jemi vonuar pak, shpresoj mos kena rritur ato edhe të na presin shumë orë, do shofim. Përshëndetje Raina! Nuk të plasmë. Se? Ka fanpage Raina Shpërsit, bëjni një fanpage Raina, mos ju të punë mos. Ma keni mërzitur Rainën, sepse i keni bërë Irinit tani fanpage, edhe Rainës nuk i keni bërë asë një fanpage, edhe ma keni mërzitur tani, edhe nuk do të dalte video, qa ke të thuash tani? Nuk do në më në video. Se? Ndjekësi të duan, të kërkojnë, më shkruajnë çdo herë të komentet ku është Raina, më dërgojnë mesaje e qa u bërë Raina. Nuk ka shanse të dalim më Raina. Se? Kjo është përfundimtare. Me patë sot nuk do më shikoni me. Bye! Ti do dalësh të videot e mia? Jo. O, me lejon? Jo. Nuk e lejon? Asko, po s'do lejon, s'do dalë asko. Po ti të paktën të dalësh të videot e mia? Jo. Se? Se po më bërë me shenjë. Mjën keq. Kjo është gota ime. E gjeni do të gota e kujtë është kjo? Korrekt, Eleanës. E gjeni do të gota e kujtë është kjo? Korrekt. Marina, sa gotë këtu, e gjeni do të kush për mbash të ndo? Gabim, ishe kejtë. Sa bukur të e matë, kështu bëhet zoom? Sa bukur, që është motra ime që unë i dua shumë. Shiko pra pandej, s'ka gjithë. Shikoni sa e bukur që është. Kejdi ka profilin e... Profili sa i bukur ndodhet nga kjo anë. Shikoni sa e bukur që është. Është për forafi. Marina po na rri serioze. Nuk e di çka ka. Po që sot është natyrale, nuk është kryer fare. Po shikoni sa e bukur që është Refili. Ema i që dorë. Ema mos ke tur. Shikoni sa e bukur që është. Marina Eleana është ylli nonas vet, po ju se dini çka surprizë i kam unë. Se dini ju që surprize i kam unë, e, ta dini t'ju! Që surprize më? Po do ishtë, po ta thash nuk do qëhet më surprize. A, kje, kje drejtë. Ja nga të rego sa bukur e pin këtë moshato dasti. Në dorë e mbani me rosa. Po? E mbani me lezet një gjisht nga branda kështu. Sa të bukur e që i ke gjisht ati që... I kam shumë të bukur. Edhe? Shikojme në një vënd kjetë. Aha. Serioze? Dhe pjetë qëtë një përshë të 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 të. Nuk mundem të pi aqë bukur sa pinë ti. Në fakt është një aftësi që kam. Në këtë vajzë këtu, kur mos i zini mua bete, mos i hapni mua bete, edhe mos i thoni gjërat të rëndësishme që ka ndodhur në jetën tuaj. Se ndoshe ju dëgjon sekondat e para, bëni galatën e parë qeshni, edhe me vonë, ndodhë një zonë out, edhe humë trurin. Nuk dëgjon asë një gjëtë dashur miqë, asë një loj gjeje, edhe kure pyrë pasaj kungele... Tani neve një mua bejë, në thoshte Marina diqka, për jetën asaj. Edhe, thëm diqka a gocët, edhe me pëtën, ti e dakord me këta. Edhe mu i thash që, për pak tani, për disa sekonda, ju dëgjoja. Kisha bërë zone out, shikoja ndej, edhe nuk dëgjoja që ato është një kohë. Ndërko Eleana kishë ngelur, të pryma e parë që më vërke Marina për të njësur historinë. Jo! E dëgjova tek në një farë moment që ka historinë, pastaj u humba pak. Pak, 5 minuta, jo shumë. Jo 5 minuta, nuk i, disa sekonda. E pastaj ma thamë prapë edhe thash po, tani po. E vero. È vero. S
Sa u ktheva në shtëpi, u ktheva me Marina në këmb, edhe mirë që nuk binte shi. Nuk kishim as umbrell as asgjë, por kishte rënë shi më para. Edhe tani jinxet e mia nuk e di po duket, por janë bërë keq fare. Qiu, kështu që dua të hyj të bëj një banj, ti heq edhe këtë që vesh ti vepër të lartë. Ora ka vajtur 12. Edhe unë duhet të bëj banj edhe të fle, sepse duhet të zgjohem nesër si njëri. Edhe tani fytyra ime e lodhur para kësaj kamerës përsëri, edhe të ve pak krem hidratues tani që të jemi gati të flem gjumë. Diku këtu dyle edhe natën. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Më flit gjumë. Sot jam zyer me shumë pak Orex, me dhimbje kokje. Koha është keq fare, vazhdon edhe është e vrentur edhe nuk ka diell. E digjovët edhe juve këtë motorin që kalovi, sepse unë i digjoj të gjitha nga kjo shpia. E me si po pres të ikim, sepse këto zhurmat digjojnë të gjitha. Po, foli komshiu të shpia ndej, unë do të digjoj. Tani jam suar në basë kaq vitesh, por prap, kur zjojme dhe i digjoj të gjitha, nuk gjenë qetësi. Të shpia jote nuk gjenë qetësi. Dua të ri të lexoj pak shenjat, sepse sot kam edhe mësim nga ora 6 e mbasdites me teori, kështu që duhet t'i bëj pak praktis. Tani, ka vajtur ora 12 edhe mua më flit akoma gjumë që të kuptoni. Zmoz, racizmoz, vija, ja men afta... Njerë kafe që të zjajem, sepse pa kafe do më ze prap gjumi, sigurisht. Unë do një vura kafe brenda, vura dhe sheqer. Edhe kuptohet që nuk kemi qumësht. Edhe unë kafen pa qumësht nuk mundem të pi. Do shkoj një vrap në supermarket se s'kam zgjidhje tjetër. Me që po dalë, po marrë edhe një qese nga këto, mos jenë rrumuj këtu. Ti i kina vashavash. Sa u ktheva edhe supermarket hall, sepse unë shkoj për një gjë edhe marrë 5. Edhe do filloj me qumshin që për këtë vajta. Mora një qumësht, edhe një qumësht të dytë, sepse më tha mami që do të bëj ëmbëlsirë. Kështu që na duheshin 2 qumësha. Sheqer, një që nuk kishim, edhe më borositi mami shko dhe merë. Edhe sheqer 2, që të dytën e mora sepse deshte mami për avani, sepse ka bërë avani, kjo të regoj. Ka bërë këtë mami. Edhe do bënte shurupin që ta hitë nga lartë, lartë avanisë. Edhe kuptovi në atë moment që nuk ishte sheqer, kështu që do ta bëj sot. Prandaj më tha të marr 2 sheqera. Edhe vazhdoi me salcën time pesto, mora një sepse nuk ishin në ulje, kurse kur janë me ulje marrim më shumë sepse ja vlen. Mora këto që më kishin mbaruar edhe këto. Si quhen këto? Ato që ruhesh. Lak për flokët, unë marrë këtë nga Sajos, sepse përdor edhe të flokët e mia. Ajo që i laj flokët është nga Sajos, edhe përdor edhe lakun e Sajos. Edhe do mbaroj me të fundit e çokoladën time. Vazhdojmë, ti ve në përvandet edhe ta bëj kafen time më në fund, sepse për atë vajta. Edhe tani u zjova, nuk e kam fare nevoj kafen, por do ta bëj. Sepse vajta deri atje, që thoni jashtë, bje shi, edhe unë e dija këtë gjë para se pik nga shpira. E dhja që binte shi, ja u thash edhe juve që është koha e vrentur. Por dole jash edhe nuk mora umbrell, sepse për toja, nuk e di pse bëj këtë gjë te vetja ime. E di që do lagjem, do bëjmë qull, edhe jam bërë qull. Por, them e s'ka problem, hajde le të shkojmë se është këtu afër. Edhe nuk mora umbrell. Mami u kthe në shtëpi, e bëri shurupin për avanin, edhe më tha që ka dalë keq fare. Nuk e di ç'a deshe të provonte, ma, ç'a provove? Bëra një që e bën vetarida, që bëhet vetëm e vesë raura, po dushin raur shumë duke, dhe toja nuk i raj sa duhet. A, edhe nuk të doli tani. Për të hedhur edhe jo, a? Eskaq. Të pak të ne provove, mirë bërë. Flokët e mija nuk ndjen mirë në këtë moment.
Edhe erdhi ora të bëjmë gati për kursën për patentën. Me që i kam pantalonat kafe, tutat kafe nga poshtë nga amitje. Do ve edhe felpën edhe hudin e amities. Që ta kem set, sepse bën ftohtë edhe kjo është seti më i ngrohtë që kam te dollapim. Jam gati, total outfit amitje. Na kam vesha Air Force këto që i kam me të kuqe. Umbrell tani e mora se nuk mundem të dal pa këtë tani. Vure dhe xhupin e mamit. Po të vishja xhup me mëngë të gjata do plasja vapës. Edhe çantën time të thjesht këtu. Jemi gati. Përshëndetje. Sa arritëm te shkolla, edhe po presim të na hapin, sepse nuk është asnjëri brenda. Edhe bie shi tani në këtë moment, që të kuptoni situatën tonë. Mua kjo kohë shumë më pëlqen. Më pëlqen ta shikoj nga dritarja e shtëpisë time. Kur duhet të dal jashtë me këtë shi, me këtë kohë, nuk e duroj. Vërtet nuk e duroj. Ikëm nga kursi. Edhe bërëm disa test. Vajtën ok. Në tha edhe ajo disa tips për shanjat që ti mësojmë pak më shpejt. Edhe mbyllëm apuntament të shkojmë për sëri të premten. Kështu që deri atere duhet unë të lexoj. Unë edhe Janis. Edhe tani u kthem te Lagjajon. Do shkojmë një xhiro. We love Lagjajon. Do shkojmë një xhiro për një kafe. Por para se të shkojmë jemi këtu jashtë nga kjo dyqani kinez. Edhe dojmë një gjiro se do Jani nuk e di që do të shikoj. Do shoh. Jani tani do na bëj një haul që mori te kinezi. Ah, një gjaket, tip high school boy, yes, very beautiful. Kjo gjaketa bante 24 euro, edhe i thasha saj, sa do na i lesh? Edhe më tha me qaj jeni me karta, po me cash. Edhe i thash unë me cash, me euro. Euro. Edhe më tha jo, nga 24 dhe ta le 20. Mua më ka mësuar mamim, se Jani kishte turp, më tha mere ti thoja, se unë si a them. Jani do ta mirë të 24, unë i thash tani të kurseva 4 euro, kështu është. Edhe tani më qera si kafen. Ja, 4 euro që i fitova, më qera si te kafja. Sa u ktheva në shpi, edhe dua tani të bëj një banjë. Ma, qa po banjë? Me kë? Sa barova me nëna, tani do marrim një. Kë? Ku po marrë nëse të mbrojë? Ah. Çfarë bëre? Sa i nuk isha unë te shtëpia. Sa nuk isha ti bajta në shtëpi, me që bin te shi, thash mos ja put me markuça dyre tendave, ja ish flurin tani që bin te shi, s më thoshte gjë njëri pse na e lagë makinën. Sa bajta unë, sa arrita unë në shtëpi, ndaloi ishi ju. Prit mos filloj prap, prit mos filloj prap, erdha për të vllazje. Nuk isha me fat. Nuk isha me fat. Qa që ta? Për mërë menga për shkon të veni? Me mëngjes. Ora është 7. Unë më zhjova të shkoj në universitet, por më flete për gjumë. Sepse nuk kam fjetur gjithë natën, fjeta nga ora 4-4 gjysë. Nuk më zinte gjumi, më kapi, unë ka dalë poqër këtu. Shikoja andre të këqia, pastaj zjohesha, nuk mundesha të flija sepse mendoja andre të këqia, edhe kisha frikë që të shikoj prapë. Di, shumë keq kalova, fare nuk më pëlqeve kjo eksperienca, edhe nuk e di asun si u zjova, edhe më kryete të një thash, duhet të shkoj në shkollë. Nuk e di, po do më marrë gjumi në mes të mësimit, pastaj do shofin. Besha për sëri amitje setin, sepse veç kjo më mban ngrot. Që në mëngjes deri në darkë. Shkoj të vesh këpucët edhe ik me njerë. Sa u nisa edhe harova të marr kufjet. Jam mërzitur sepse nuk do kaloj bukur në rrugë. Gjithmonë ve pak muzik edhe tani që i harova, mbarove filmi. Thank you.
kalimin, erdhëm poshtë, po bëjmë pushim, unë mora kafen time, të zjohem, edhe kemi një orë pushim deri të ymte mësimi tjetër. Kështu që dorim këtu, do lojmë letra, edhe unë sa mësova që kjo java është java e fundit që bëjmë mësim, sepse pastaj mbyllet universiteti për Pashk. Kështu që nice, shumë e lumtur jam për këtë. Faleminderit. Nga lekto shes tu. Qa ben? Së minë të qa ben. Qa ben? Hola! Duhet të rrim këtu të presim derisa të niset. Edhe unë me që nuk hangra në shkollë, nuk kam grënë asgjë sot, kam pirë veç kafen që pa që parë. Mora tostin tani, të haj, sepse e kisha në çantë, e kisha haruar që e kisha në çantë, edhe nuk e hangra që parë. E jam e lodhur, nuk kam fjetur edhe gjumë natën, edhe tani jam e lodhur. Por nuk do fle gjumë kur të kthem në shtëpi, sepse po fjetë gjumë kur të kthem në shtëpi, nuk do fle prapë natën. Sa u ktheva në shtëpi, kam plasur vapas. Tani ka dal dielli, edhe këto që kam veshur janë shumë të ngrota. Kur je me këto edhe ka diell jashtë, nuk durohet. Kështu që duhet të ndrohem thjesht tani, edhe të bëj diçka të shpejt të haj për drek, sepse ora ka vajtur 3:30, edhe jam me një tost që çpar. Erdha në kuzhinë edhe mamka ime më ka prer patate, mi ka vënë te uji, edhe më ka lënë edhe vajin këtu, që ti bëj tani, sepse më mendovi. Mamka të dua. Ja, si mamka, për ty po thoshja. Se mirë që je që më ke bërë gati patatka që të haj tani. Përdoronit lek të mamit të babit. A jetë në plera. Fëmi prishës. Arjus. Mami tani na thot që unë me motër na ishim fëmi që haxhonim shumë, sepse unë tani që të kuptoni mami im që mba në këtë shpi, kam hedhur këtë. Kjo tani është një album për foto edhe është me Hannah Montana. Kur isha unë kopësht, atëre shikoja unë Hannah Montana ma kishin marrë, nuk e ti po ma kishte marrë mami këtë, më duket ishte durat kjo, edhe ma kishin sjell që të ve foto brenda. Edhe mami tani më thot, ba, po pse hedh këtë? Kjo ndërko është kështu. Përveç që është diçka që nuk do ta përdor, sepse Hannah Montana edhe jam bërë 20 vjeç, por përveç kësaj, kjo ka ikur. Kështu që po e do të njeri, ta blej, e ma sa duhet ta vej, sa ta shesim. Elena, mos ta në mendere me mamin, se mami tha duhet e jap një gocë të vogël. Nuk ta shta shesësh. Kush beson ti që tani shikon Hannah Montana, tani mami kanë gjëra të tjera. Jo ka fotografi që do t'i verë të brenda, s'u shethan që duhet shikoj. Fëmija është doja që i do gëzojt. Ti është kapaku i ka ikur. Po. Nuk është përdorur, kjo brenda është në rregull. Dreka është gati. Patate me feta, ose feta me patate, por si që duan juve e thoni. Do haj, do shikoj dhe pak My Style Rocks, që ta shty ushimin, jo për që tjetër, jo që më pëlqen mua. Jam shtrirë, hangra, edhe tani dua të shikoj një serial që quhet Eteres Ego. Kjo seriali është grek, edhe është shumë e njohur këtu. Kam dëgjuar që është shumë e mirë, kështu që vura ta shikoj, ta filloj. Kështu që mora fara një, edhe çokoladën time dy, edhe ujin tre. Kështu që mundeni ta kuptoni që për shumë orë nuk do ngrihem nga ky krevati. Kam marrë të gjitha këtu, që dhe mos duhet të ngrihem çdo 5 minuta, edhe jam gati për serial. Mirë mëngjes nga dita tjetër.
Mora pak bukë të thatë të thekur, nuk e di si quhet kjo. Edhe i vura nga lart feta, i vura edhe pak kastravec, edhe është yll fare për mëngjes kjo. Hëngra mëngjesin tim, edhe erdhi ora të dalim. Më mori Krista në telefon me Nadjen, janë të dyja jashtë, bënin disa punë, edhe më thanë, hajde, të vim të marim të shkojmë për një kafe. I thash, le të shkojmë, pse jo? Why not? Kështu që bëhem gati unë tani, shpet e shpet. Vlogët e mia janë bërë keq fare tani, kështu që do t'i kap lart edhe do t'i lej pastaj sa të kthehem në shtëpi, sepse nuk i duroj më. I laga vlogët. Tani fillojmë ti krehëm. Make-up-i edhe flokët janë gati, por nuk e di qa të vesh. Thash të vesh këtë bluzën, që këtë bluzën e kishte motra ime. Këtu edhe shumë vite, edhe shikoje disa fotografi kure e zbrasa këta. Kishte një foto që t'ja vishte këtë bluzën, edhe mbajta mend. Edhe tani më ngeli në tru, edhe thash do vesh këtë bluzën. Veshën nga posh këto jinxe të bardha, por kam vën hekurin ti e kuros pak sepse janë... Zhubra. Edhe nga lartë dove gjaketën ti me lëkure, edhe të jemi gati. Edhe me kushe simbule pëse gnorizis ato. Edhe kjo është outfiti total në pasyrë. Unë tani vura edhe kufje në kokë, vura dhe syze, sepse gocët kanë mbajtur te lokali, unë vonova pak. Edhe vura kufjet në kokë që të digjoj diçka rrugës. Ku jeni o goca? Po, sa hëngrëm. Sa hëngrët, mua nuk më pritet, a? Ja, da kemi lëngë. A, për mua është, rofsh. Luna! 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 O shpirti im ti. Erdhëm pak të shpia Nadjes të rim. Po diskutonim. Krista na tha, hajdeni të shpia ime. Unë thash, hajdeni të shpia ime. Nadja tha, hajde një të shpje ime. Fitovi Nadja sepse na tha që do ikë për... Ishte shpje mafër. Jo, unë e kisha mafër shpje. E, Nadja punon, prandaj, do ikë për dhe një orë, kështu që tham, le të vim këtu. Të bejt edhe gati gocë. E, për TikToker dhe ti këtu? Unë, jo. Jo, po që po bëndëni? Po shofë që TikTok. Erdi edhe Irini poshtë. Vajta lartë i thash Irini të hajde poshtë. Sepse Irini tani kishte vajturë. Tre ditë ekskursion me shkollën. Edhe duhet të na thot tani si kalovi. Si kalovi, Irini? Ishte shumë mirë, kalova. Ku vajte? Super, vajta në Kalamata. Aha. Edhe... Rekullaj vlogët! Vajte në Kalamata. Aha. Edhe... Kishte bukur, kënaqëm. Vajtet në plazh, në mal, në qapar. Kishte një plazh aty përballë, por mësuesat nuk na... Lejonin të shkojnë. Por... Neve vajtëm. Nuk kërëm brenda, por... Polozin me një top që kishën marrë. Edhe... Kishtë e në qikë fëtot, po... Shumë gengo. Ska që? Qa ndopi? Volleyball. Vajtët në klab, kërcevat. Po. Po. Waaa. Po ikim tani nga Nadje dhe Krista është në këtë situatë. Në nga shumë. Miru pafshim, goca. Nadja të kalosh bukur të puna, edhe Krista ti të kalosh bukur të shpia. Edhe unë po shkoj tani të shpia të haj pak, të pse nga ka bërë mami oriz me mish, ko kini sto qëtë këtu, nuk e di... Manueli Kalovi, kushuriri. Edhe që po thosh jam tani, haro. A po, për ushimin. Ka bërë mami edhe unë po vdes për bukër. Erdi ora ty për një banjë. Thank you.
lava, i kam flokët të bukura të Lara tani, do ve e produktet që ve gjithmonë flokë. A, nuk i mora, një sekundë. Ja, ku i kam, vajin tim, edhe këtë që ju kam thënë që është me keratin. Edhe po filloj me flokë, sepse duhet njërë të ve maskën time, mora këta maskë. Është një moisture bomb. Edhe do t'a ve sa të mbaroj me flokët time. Tani po ve edhe këtë që ju kam treguar përsëri, është me vaj kokosi. Edhe ve te trupi. Nuk e di pse, po më mban shumë mirë të mirë. Kështu që I like it very much. Edhe tani është ora për mask. Nuk mundem t'a ve këtu, duhet të shkojmë në pasyr. Bu. E hoqa maskën, lave dhe fytyrën prap, që të mos ngjelet gjitha jo të fytyra. Edhe do ve tani këtë vishi poshtë syve. Edhe do ve kremin hidratues, që më mbaro visera ve, edhe nuk e di po e mbani mend, po ju kishte treguar që kur kisha vajtur në Shqipëri, kisha marrë këtë kremin hidratues nga e Buten, kur kishim vajtur me motrën. E kisha marrë, por atëherë akoma përdorja serave, nuk e kisha mbaruar. Tani që mbarova, fillova këtë. Nuk e di si është, më duket okay, e kam përdorur një herë deri tani. Në vazhdim do ju them si mu duk si krem hidratues, sepse un kremrat e mia nuk i ndroj, shpesh. Kisha marrë CeraVe dhe përdorja për vite, që atëre që isha në gjimnaz, se ishte shumë mirë për lëkurën time. Në tekstur është shumë okej. Okay. Edhe last step, lipozanin tim, që t'i kemi edhe buzët të hidratuar. Mbarovi, skincare-im, jam e larë, jam e pasër, ndjem bukur, edhe do shtrijem, do shikoj, do vazhdoj serialin që fillova dje. Kështu që unë diku këtu do ju le, nesër do editoj këtë video, kështu që ne do shifemi, si gjithmonë, të video radhës.